Mirë se vjeti kjo video e re. Përshëndetje, jer kina shumë kohë pa u pa. Video e funi që kina bëhë dhe më thënë në Renisi ka një 20 dit. Ta sharoj njëre mirë këtë muha bet. Pa marë shumë komente negative, shumë që më kanë shohë që si jam të bo video. Jo më ndje madhë, jo për mburësht, nuk e di se qali dhe kanë këto me mos bërit video. Po që sinqerisht të ndu që të bëjë sa më shumë videot i të mundshme. Po kam që një zënë me shkollë, me punë. Kjo verë, po ju them gjithë kjo verë do ketë plot surpriza, plot video super. Besoj se e keni pa thumbnailin dhe titullin. Në këtë video do luajmë loje cila bën fjalë për mua dhe Renisin. Por, Renisin e kanë rrëmbyer. E kanë rrëmbyer forcat ushtarake ruse dhe ne duhet ta shpëtojmë. Nuk e di domethënë, është shumë e tmerrshme. Ky map që do luajmë tash ka marrë shumë kohë për t'u krijuar. Shihni videon deri në fund sepse është super interesant. Por ne hajde tash se e bëna pjesën dramatike. Kan fut dhomën ton brenda një loje. Para se me vazhdo ke video, bëri sa më shumë like, sa më shumë subscribe. Le ta festojmë këtë rikthimin ton me një like dhe një subscribe. Hajde, nëse jeni 3, bëni një subscribe. Bëni follow në Instagram me kamimin ARTJOLZ, Renisinnnnnnn gjumi, sepse do bëj shumë sfida me ju, plus që në verë do bëj dhe një giveaway, kështu që mëse unë një rastin, le t'jeni të parët që më bëni follow në Instagram, do bëj një giveaway dhe ku çmimi final është një karrige si kjo. Dior, më vona. E ka kriju Al Kingzi edhe shizje ka titulli nërën, kërkim të Renisi. Si ai filmin, kërkim Nemos, po sot nga ka humbë Renisi. Dili është, se ke humbë, se ke humbë, dili është. Voma jo nërën, oren po ma jonë. Mungon dikush që flen gjitur me ty. Kush flen gjitur me mu? A, ti flen gjitur me mu? Oren, kja makina me telekomand, oren. Ja ku është? Wow. Setupi, ajo komedina. O plak, shu e kam fik setupin mërë plak. Dhe dy karike tona, njona e zez, njona e kushe. O, plak. Këto arkat e kursimit, e shif një të kushe. Këto arkat tona të kursimit. Na mungo Renisi, do më thënë këtu fle Renisi, këtu fle unë, ca jam që prej gjumi. E unë jam shukria. A, jo, s'ka një. A, shëmbjullur dera. A, jo, shumë nga ha. Këna dalë jashtë ndërtesës. Renisi me klasën shkuan në Ukrajin për ekskursion. What? Po ti më rrët shpatë. A, nuk gjete ne i vënd më të qete? Por, ushtria ruse i ka kapur. Renisi ka nevoj për ndimën tënde, duhet shpëtojmë Renis palën. Ati duhet me vajte komisariati edhe të pysim për Renisin, okej? A, qa duhet të rëshkasim tu, a? Syyyy, apër është tjene. Wuuu, o gjaje, hajde këtu gjaje. E, që përë, mire? Më falë, u nuk di gjënë, do është ta komisari? Ku është mëre komisari? A, kjo është komisari? O, zoti komisar? O, që ndodhi, okej? Po, kam gjuar për këtë rast. Duhet të shkosht e ka një pas me në brek të deti. Jo, jo, kja të, bësu. Do të vim të anija se duhet pys... Hip të anija dhe se shtë parë Renisi. Ka hy Renisi aty. Hip në anija, thot. Të në marim pengërën. Dhe? A, ishte ajo anija aty, okej, do jetësim të që? Se tu apër në kësë, përvijem. O, do njësim me kujtë, okej, jam shumë këshu. Kure ke hap kanali? 20 mars, më plek. Kure kena apër, e? Ja, dhe dira parë. Në 20 marës, i sigur? Me di. Po, mërë, po, me 20 marës. E, po, s'di ta datën, di mundë. Se ka 2 dyra, okej? Gen. Sa këm ka dinosauri kinesë 6 këm shi kombinatit? What the fuck? Dibje ka 6 këm edhe 1-7 këm. Unë mendoj që ka 7 këm. Ka 7 si këshë. Kur më saro këm për më të rëndësishme? 7-1. Sa bëj 1 plus 1? 7-10. E logaritit i oren direkt? Po. A thu? Thu, që e të thonë, o mjeshtë? Oke, oke, këthejemi dhe njerë. Më thajmë që bëjnë... 7-10. Po, po, menje e flisht. Oke, oke, nuk duhe shka me bo me ile. Pra ka derë ata. Po, jo, aty shama. Dhe të me galu të këto oren, o, se... Oke, që të sovë. Aaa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 a
Sa metër katërë si përfaqja tjilë? Aja para. Plak, për gjimin tim është kjo këtu. Okej, kjo i bjetë jetë kjo. Gjeta më, shisa i zhjot jam mërbur. Qa ka qipi qypin kur qopi i vdish maqa me kokë poshë. Teze! Teze! A thonë? Duke të bërë, duke të e. Oh, nëna je, duke shaj o flek, duke shë dyre. Dritani unis me vrap me kap autobuzin për punë, autobuzi i ecën me 60 km në horë, ndërsa Ferrari Noizi të ecën me 350 km në horë. Si e kjeshtë e rimin faturinë, jo? E kjeshtë e rimin.
Dritan shako hoqa. Tran, dritan. Reno, edhe jerë po kapim do të fut shpullë. Kusja e rëndel, su. E kalon futbolin e ka njës faturinë. Suuuuj! Renisi është pak këtu në plash për e të fundit. Ndëshohet se ka ikur të gishulli që dish. A ke sërëzysh ke vajtë tura? Në gjitu lërë. Po dhe të me vajtë atjeta që e? Mësa këtë këtë. Jo! Jo! Unë gjitë lërë të tash jemi të një... What? Të një vënd që... Gay nuk e di se qa është të nëllë me plak. Mirë se erdhe në Gay Land. Një vend i krijuar nga agoni për persona. Jo, no, no. Merr armën dhe shko lufto me rojet e këtij vendi për të vazhduar. Po plak, ç'ai bie këta? Këta rojet janë gay? Marruan punë. Ti prirojeve pas kanë qenë stri. Ui, si shega këtu, ma no, no. Ta u prit se nuk e lexuam atë. Prit. Të shkosh në majt malit, por ushtria ruse nuk ta bën të lehtë. Në majt malit atje? Po. What the fuck? Ku ka ushtri ruse këtu, ma no? Ata janë ushtria ruse? Ata janë ushtria ruse? Aty bëjam vetë atë. Ka ujë që që nga në mregull, nona? Këta shiku të vejnë? A, idhë me gjap, ti nuk e! Kape, kape, asë këto. E kaluam duket, që thot tu, merë makinën dhe vazhdo rrugtimi. Suj! Ju, me makinën, nona, shiore në të të shpëtoj me makinën, bëgë. Prit, prit, se po jesim, në? A, do të vejmë aty, a vejmë? Ja, që është në fundë. O, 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 plak, plak. Unë ka marrë dhe patetën, mëna, do të eci mirë fërë. Ok, pas kena, do bëjmë një hedhje si Fast and Furious të orën, shifët. Apo është tjetër? Këtë shre! Këtë jarusi i mërëjnë aftë edhe ju ngelli tanku këtu, largu parë si të vinë. Bëjë si të vinë. Po nuk largu e mërë mënona, unë do rri këtu, ja shi do i bi të ashin. Ja do i bi. U, ja ku shika, nërën. U, i vrava, okej. Mund t'i bish. Vrava, shtri në rrës. U, në vrav, e. Kujtës, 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 o, o këta dhe ratu. Bir. A ti bi, o, kujtës, se mu bi dhe vetë. E, ce, dhe pak e gjedëm renin. Biri! E gjedëm, a, do të unë gjithë cipër, okej. E dhe pak e gjedëm ren paloshin. Palosh. A, po arroa me thënë që është prank. S'kishtë në vaj me ardhëri këtu. Zbirë vazhdo vazhdo dhe... A, vazhdo poshtë. Dëmë të atë rrugë, ja të edhe. Po, do më thënë, do të eci me makinë kështu poshtëne? O, zotë, që që ashtu në odhërën? U përdit me i pati jote me atë këtë. Vap! O! Dë shëra është prezident. A, dë kështë atë degore? Ja. Si jo, më rrëtë. Ju që jem të i kalua, shë sa proja, më pa. Meri helikopterin dhe shko të kula e verë dhe helikopterit të avrë burgo drus. Ku është? Kula ndodhe të shigjeta e verë. E Oh, që jam të po? Hidhë të rrhidhë se zbrit vetë. Okej, a, zbrit poshtë, thotë, okej, do hymë gjithë e këtë dira, apë? Se zbrit poshtë. Aha, zbrit poshtë farë, okej. A, okej, tani, gati arritë dhe burku, më ndodhë të rrënisi, o, arena, ta i burku të kanë kapti, arena, what the fuck? Dë makine se të kanë arruar. Që kanë arruar rusët, okej, do marrë makine që kanë arruar rusët, makine verë taksi, okej. Nga du, a, do të ndirkim këto shigjeta, të shimë mora vështë të përqajnë këto shigjeta të përblerë. Që paaaap, a të qëmë drift mërë. Jo, bëjde këtu. Ta bëjde këtu, okej, shift drift. Ting. Se ti që ndodhë, bëjt nga makina dhe gjitë dhejnë për të kërë. Okej, ati si, përsi ishte ide e mirë edhe humbëm, këshu që mjena të kërku këtë nej. Që nga imbyllme, nuk duke shë aty, edhe kjo, që nga imbyllme. Po ku mërë plak të gjitë dhejnë, no? Rena, këtu jetë ja, Rena? O, të marrën pistolet, se ndoshtë anë adel në e ushtarë rusë. Po, shë, e lezo... O, kujtës, u shë a i mikano, po. O, për në gjojnë! Pa. O, Rena, mos e futë gjëtë ke banja këtu ti? Jo, s'duke të njëzë, ja. O, e po shë të personë, atë? Po, pe personë. E dhe po është, ja. S'kare një s'kushë, një si më plek. Atje! Ku? Mrapa. Ku mrapa? Ja, drejt! Ja, mërë. O! Ja ku është rënisi më plak? A është rënisi ke? Gjej butonin që japë që linë. Sa u vënove me tollë. Unë, falë, e mi. Do të gjejmë butonin me apë që linë. Prit, me siguri është të. Rërë. Me siguri është të. Po së besit këtë buton në bani, mësja fut këtë tjo në unë. Unë do këtë tu. O! Apë që linë. Që së pëndo të gjë? A pe i kena apë? Do shte i kina hap, do shte i kina hap, po. Ho! O! Që ndodhi? Urim, Ardjeli, komentove këtë map! Shumë falim dirit Arkings për këtë map!
Në qofë se ju ka pëlqyer kjo lojë, bëni sa më shumë like, sa më shumë subscribe çon goca dhe shihemi. Video në tjetër, gjetëm Renisin. Vëm lot atje.